Kuye be kuye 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 be chui. Ani be ani mfa. O ma fi. Și le cto. O ne ke prik flow be chief sha ze za ke prik flow mir ke prega. Și le be cto ke bo mir, cto ke bo mir. O ne ke bo taj mir. O ma fi. O be chief sha o ze za ke chief sha. O ma fi. Aden. O ne ke bo video. Potaj, une si di pse po kret se zak bon video ma fi pse mo rep se mos boj be tas mos boj gor be shif se ma gjuk mos boj be une ka zan vesh une jam shqiptare zë jo ti a po po ma fi une pi cigara une se pi bare mos kshir be tas be shif se pe gani ati jo ma fi m fal di po ma fi be une ka zan ma fi pse kret për këshirë për tash, ma, o, zë zak din fër shqip, o, zë zak din fër gaj shqiptar, ma fi. O, ma fi, ka dalë, be, unë jesë jemë shqiptar, be, unë e din vesh në fërë, shpak më fër shqip, be, ma. Ajë, ma fi, unë e të shku, be, tash, në për shkën vesh, ma shpej, të shpia, me flejt, a di pse, unë, a unë e din pse, ja.